Fondi Monetar Ndërkombëtar ka kryer një studim në disa shtete përfshirë dhe Shqipërinë lidhur me kostot që shkakton tek biznesi administrimi i taksave. Duke u referuar këtij studimi evidentohet se sa më të thjeshta janë procedurat, aq më shumë xhiro dhe fitim ka për bizneset, ndërsa sa më të komplikuara procedurat hetimore aq më shumë shpenzime ka veçanërisht për bizneset e vogla dhe të mesme, të cilat kanë pak njohuri në politikat hetimore. Nisur dhe nga nisma e fundit e qeverisë për të vendosur TVSH në biznesin e vogël, studimi i FMN-s evidenton se politikat hetimore që kanë në plan të mbledhin më shumë para në buxhet, bëhen mbar për bizneset e reja dhe ato të vogla, si dhe ulin produktivitetin e tyre. Mungesa e njohurive në legjislacionin tatimor për biznesin e vogël, sidomos për të ndjekur procedurat e TVSH-s, e bën këtë proces një barr më vete, ndërkohë që një fakt i tillë nuk evidentohet si problem tek biznesi i madh, i cili është më i specializuar. Studimi vjen më tej teksa evidenton se kostet e zbatimit të ligjeve fiskale, sidomos procedurat e TVSH-s, bën që këto biznese të limitojnë investimet në prodhim, por paralelisht nxit edhe evazioni pasi kthehet në një barr për t'u përgjigjur ligjeve. Në realitetin shqiptar, ekspertë të fushës këmbgulin se vendosja e TVSH-s tek biznesi i vogël do të sjellë një kaos tek ata të fundit, të cilët ende nuk përdorin kompjuterin dhe po ashtu nuk merren me plotësimin e deklaratave për këtë tatim. Disa specialistë janë të mendimit se kjo mas do të sjellë rritje të evazionit, ndërsa disa të tjerë mendojnë se kjo do të sjellë barazi në tatimin e bizneseve.